Prej disa ditësh teritori shqiptar është përfshirë nga masa ajrore të nxehta dhe të thata, me origjinë nga Afrika e Veriut. Për pasoj, gjatë dy ditëve të fundit janë regjistruar temperaturat e larta, që në orët e para të mëngjesit, ndërkohë që vlera më e lartë është shënuar mes ditën e sejintes në Shkodër rreth 40 gradë Celsius. Zonat malore kanë regjistruar temperatura nga 16 deri 20 gradë, ndërsa ato të urta dhe bregdet nga 20 deri 26 gradë Celsius. Më pas, në mesditë edhe mesdita e djeshme dhe dita e premte, pra janë mesditët më të nxehta, ku temperaturat kanë variuar nga 32 gradë deri në 40 gradë në disa qytete, të cilat njihen si qytete të nxehta të Shqipërisë. Ndërkohë gjatë fundjavës, pritet të ketë një ulje të temperaturave nga 3 deri në 4 gradë Celsius. Kjo pasi territori shqiptar dhe gjithë Ballkani perëndimor do të përfshihen nga masa ajrore të freskëta, por shërbimi meteorologjik konfirmon se pavarësisht nga kjo, moti do të jetë i qëndrueshëm.